Është ai që ti ke parë të filmit Taken. Që kur ke fal. Shqiptarët janë ato që vrasin e. Qa po thu? Jo, qa po thu, man? Hey, qa po thu, man? Hey, come on, daddy. Jej, me ro, me. Rriu ti se. Po do të shoh, po fal se një fal, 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 fal. Fuck's sake, man. Qa po thu, man? Qa po thu, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin kanë dashni. Shqiptarët janë ato që. O, Zot! Shqiptarët janë ato që vrasin e presin kanë kodet të shkrume për besën mes vetit me dashni të fort lidhun prej djepi të bukura që falin veç dashni mikun për hasmin kur vjen në Shqipëri. Shqiptarët është ai që. Qa po thu, man, hey, qa po thu, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin njëri tjetrin. Qa po thu, man, qa po thu, daddy? Shqiptarët janë e. Qa po thu, man, qa po thu, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin kodet të shkrume për besën mes vetit. Shqiptarët janë ato që vrasin e presin kanë kodet të shkrume për besën mes vetit. Dashni të fort lidhun për djepi goca të bukura që falin veç dashni për mikun për hasmin kur shkojnë në Shqipëri. Shqiptarët janë ato që vrasin e presin kanë da. Qa po thu, man, qa po thu, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin kanë kodet pa shkrume për besën mes vetit. Dashni të fort lidhun prej djepit me femna të bukura që falin veç dashni për mikun për hasmin kur shkel në Shqipëri. Shqiptari s'është ai që ti ke fal. Zoti ma. Qa po thu, man, qa? Qa po thu, man, qa po thu, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin. Kanë kodet pa shkrume për besën mes vetit. Dashni të fort lidhun për djepi, me femna të bukura që falin veç dashni për mikun për hasmin kur shkel në Shqipëri. Shqiptari s'është ai që ti ke pa të filmit Taken. Shqiptari është ai që kur ke hall ta fal zemrën. Shqiptari është ai që kur ke hall. Ej, qa po thu, man? Qa po thu, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin, kanë kodet pa shkrume për besën mes vetit, me dashni të fort lidhur për djepit, kanë femna të bukura që falin veç dashni, për mikun për hasmin kur shkel në Shqipëri. Shqiptari s'është ai që ti ke pa të filmit Taken. Shqiptari është ai që kur ke hall ta fal zemrën. Shqiptari është ai që qan për hallin tënd kur e gjithë bota aty të ka marrë në për këmbë. Shqiptari është ai. Deni bab. Oh. Ej, qa po thu, man, ej, qa po thu, daddy? Shqiptari s'është ai që vrasin. Qa po thu, man, ej, qa po thu, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin, kanë kodet pa shkrume për besën mes vetit. Qa më ke bo me këtë tekst me rënd të shi fut ja. Hajde sa e bëjmë. Qa po thu, man, qa po thu, daddy? Oh, shqiptarët janë ato që vrasin e presin. Ha, shqiptarët janë ato që vrasin e. Qa po thu, man, qa po thu, daddy? E, çfarë po thu, man, çfarë po thu, daddy? Yo, what you saying, man? What you saying, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin. Kanë kodet pashkrume për besën mes vetit, me dashni të fort lidhun për djepit, me femna të bukura që falin veç dashni, për mikun, për hasmin kur shkel në Shqipëri. Shqiptarët janë ato që ti ke pa të filmit Taken. Yo, what you saying, man? What you saying, daddy? Shqiptarë s'është ai. Shqiptarë. Yo, what you saying, man? What you saying, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin. Kanë kodet pashkrume për besën mes vetit, me dashni të fort lidhur. Yo, what you saying, man? What you say, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin. Kanë kodet pashkrume për besën mes vetit, me dashni të fort lidhun prej djepit, me femna të bukura që falin veç dashni për mikun, për hasmin kur vjen në Shqipëri. Shqiptarët janë ato që ti ke fat, ti ke pa. Ti ke pa, jo ti ke fa, qa është kjo? Dana, unë jam, mos! Yo, what you doing, man? What you saying, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin. Me kam. Yo, what you saying, man? Chill, daddy. Shqiptarët janë ato që vrasin e presin. Kanë kodet pashkrume për besën mes vetit. Me dashni të fort lindur prej djep. Lidhur. Ma, po qa ke me atë më Dana, bur tani, kot fare. Edhe ti më duhesh. What you saying, man? What you saying, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin, kanë dashur. Shqiptarët janë ato që vrasin e presin, kanë kodet pashkrume për besën mes vetit, me dashni të fort lidhun prej djepit, kanë femna të bukura që falin veç dashni, për mikun, për hasmin kur shkel në Shqipëri, shqiptarët janë ato që ti ke pa të filmit Taken. Shqiptari është ai që kur ke hall të fal zemër. Shqiptari është ai që qan për hallin tënd dhe atëherë kur e gjithë bota ty të ka marrë për këmbë. Kështu që lejojnë atë bab, e meritojnë. Je për shqiptarëve ato që të kërkojnë, ato që kërkojnë, ato që kërkojnë. E come on, what you saying, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin. Kanë kodet pashkrume për besën mes vetit. Me dashni të fort lidhur për... Lidhur apo lindur, Allah? Lidhur. Hey, what you saying, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin, kanë kodet pashkrume për besën mes vetit, me dashni të fort lidhur prej djepit, me femna të bukura që falin veç dashni për mikun, për hasmin kur shkel në Shqipëri. Shqiptarët janë ata që ti ke pa të filmit Taken. Shqiptari është ai që Arrin do të pa bërë zhurma edhe Dana tani. Come on, man. What you saying, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin, ka kodet pashkrume për besën mes vetit. Shqiptarët janë ato që... E chill, man, what you saying, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin. Kanë kodet pashkrume për besën mes vetit, me dashni të fort lidhur prej djepit, me femna të bukura që falin veç dashni, për mikun për hasmin kur shkel në Shqipëri. Shqiptarët janë ata që ti ke pa të filmit Taken. Shqiptari është ai që kur ke hall ta fal zemër. Shqiptari është ai që qan për hallin tënd dhe atëherë kur gjithë bota ty të ka marrë në përkëmb, kështu që lejojnë atë bab, se e meritojnë. Jepu shqiptarëve atë që kërkojnë. E bukur. Shqiptarë janë ato që ti ke pa me njëri tjetrin. No. Hey, come on, man, what you saying, daddy? Shqiptarët janë ato që ti... Shqiptarët, what you saying? Hey, come on, man, what you saying, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin, kanë kodet pashkrume për besën mes vetit, me dashni të fort lidhur prej djepit, me femna të bukura që falin veç dashni, për mikun për hasmin kur vjen në Shqipëri. Shqiptarët janë ato që ti ke pa te filmi Taken. Shqiptari është ai që kur ke hall ta fal zemrën. Shqiptari është ai që për qan për hallin tënd. Atëherë kur gjithë bota ty ka Atëherë kur gjithë bota ty të ka vënë në këmbë, kështu që lejojnë atë babë se e meritojnë. Jepu shqiptarëve atë që kërkojnë. Hey, come on, man, what you saying, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin. Kanë kodet pashkrume për besën mes vedit. Dashni të fort lidhun prej djepi, me femna të bukura që falin veç dashni për mikun për hasmin kur vjen në Shqipëri. Shqiptarët janë ato që ti ke pa te filmi Taken. Shqiptari është ai që kur ke hall ta fal zemrën. Shqiptari është ai që qan për hallin tënd dhe atëherë kur e gjithë bota ty të ka marrë nëpër këmbë, lejojnë atë babë se e meritojnë. Jepu shqiptarëve atë që kërkojnë. Mic drop. Duar trokite. Yo, come on, man, what you saying, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin, me kodet pashkrume për besën mes vedit, me dashni të fort lidhun prej djepit, kanë femna të bukura që falin veç dashni, për mikun, për hasmin kur vjen në Shqipëri. Bëjnë për mikun e për has, bëjnë për mikun. Atëherë. Shqiptarët s'është ai që... E, jo. Shqiptarët janë ato që vrasin e presin, kanë kodet pashkrume për besën mes vedit, me dashni të fort lidhur prej djepit. Kanë femna të bukura që falin veç dashni, bëjnë për mikun e për hasmin kur shkelin Shqipëri. Shqiptarët janë ato që ti ke pa te filmi Taken. Shqiptari është ai që kur ke hall ta fal zemrën. Shqiptari është ai që qan për hallin tënd dhe atëherë kur e gjithë bota ty të ka marrë nëpër këmbë. Lejojnë atë babë se e meritojnë. Jepu shqiptarëve atë që kërkojnë. Dhe qa kërkojnë se? Qa? Mlodhën. Yo, chill, man. What you saying, daddy? Shqiptarët janë ato që vrasin e presin, kanë kodet pashkrume për besën mes vedit, me dashni të fort lidhur prej djepit, kanë femna të bukura që falin veç dashni, bëjnë për.